Kryetari i Lëvizjes vetëvendosi Albin Kurti dhe kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës Isa Mustafa, bashkë me kandidatën e kësaj partie për postin e kryeministit Vjosa Osmani, janë pajtuar sot për formimin e koalicionit qeverisës, por do të presin rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve të së dielës për hollësitë e tij. Pas takimit, zonja Osmani tha se është diskutuar më shumë në nivel të parimeve dhe jo të hollësive, por sipas saj më rëndësishmë është që të dyja palët treguan vullnet të mirë për të qeverisur bashkë. Po më e rëndësishmja është që të dyja partitë treguan vullnetin e mirë për të qeverisur bashkë dhe vullnetin e mirë për të punuar në interes të qytetarëve të Kosovës. Ka disa gjëra me të cilat filluam diskutimet tona, kryesisht sa i përket një qeverie e cila do të reduktohet sa i përket numrit të ministrive, mirë po pa tjetër që do të rritet sa i përket punës së mirë që do të bëjmë në interes qytetarëve. Zoti Kuti tha ndërkaq se Kosova ka humbur shumë kohë dhe se bisedimet janë nisur me idenë e përbashkët për shtet më të fuqishëm. Ai tha se është synimi i përbashkët që t'u dilet zot nevojave të qytetarëve, të respektohen të drejtat e tyre dhe shteti të drejtohet nga drejtësia, zhvillimi, demokracia dhe mirëqenia për të gjithë. Jemi dakorduar që të kemi një dysheme prej 30% të përfaqësimit gjinor, minimalisht, pra do të jenë 30% gra edhe në mesin e ministrave, edhe në mesin e zëvendësministrave. Do të kemi shumë më pak ministri, shumë më pak zëvendësministra, por do të kemi shumë më tepër angazhim për kushtim punë. Të dy thanë se vëllësi dhe ndarja pushtetit do të ndodhë pasi të përfundoj procesi i numrimit të votave. Në radhë të parë, ne si Lidhje Demokratike e kemi deklaruar edhe më parë që po presim rezultatin final. Dhe natyrisht që në qofë se rezultati konfirmohet, kushdo që del që ka marrë më së shumë të vota, në atë moment ne në asnjë mënyrë nuk do të hezitojmë që në bashkëqeverisje të pranojmë kushdo që ka fituar ta merë pozitën e kryeministrit. Sa i përket asaj se ku do t'jem unë, kjo është vendim që do t'a marrë unë së bashku me partin që e përfaqësoj. Tash për tash ju e dini cili është rezultati. Unë nuk besoj që do të mund ndryshoj ai, por për dakordim e për le të themi korreksi natyrisht që e kuptoj që fjala e fundit është certifikimin e fundit zgjedhjeve nga KQZ-ja. Por besoj që PDK-ja është në opozit dhe kjo nuk do të ndryshoj. Vetë vendosja dhe LDK-ja do të qeverisin së bashku, asë kjo nuk do të ndryshoj. Dhe mund të ruajmë fjallë të fundit për fund, por mendoj se shumë çka për të mështën gjithë çka është e qartë. Si pas rezultateve para prake, Lëvizja vetëvendosje kryeson në këto zgjedhje e pasuar nga Lidha Demokratike. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të filloj rinumrimin e rreth 300 vend votimeve pas ankesave të disa partive politike për gabime gjatë numërimit të votave. Pas kësaj pritet që të numërojnë votat e diasporës dhe ato me kusht, proces ky që mund të zgjasë me javë dhe rrjedhimisht do të shtyjë edhe mundësinë në shkrimit të koalicionit qeverisës ndërmjet Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shriu, Prishtinë.